Banorët e fshatit Gur në bashkinë e Divjakës ende nuk kanë asnjë njoftim për gripin e shpendëve të cilët ngordhën pak ditë më parë. Analizat e konfirmuara nga Instituti i Veterinarisë kanë dalë pozitive me gripin e shpendëve, pasi mostrat e marra disa ditë më parë në një prej familjeve të zonës konfirmuan praninë e gripit të shpendëve. Pavarësisht kësaj, ende nuk ka asnjë informacion për banorët nga institucionet përkatëse. Banorët nga ana tjetër mohojnë prezencën e sëmundjes për shpendët që kanë në oborret e tyre. Jo, s'na kanë ngordhë. Nuk ne kanë. Jeni shumë afër me zonën e infektuar. Po jemi, po diem deri tani i kemi pulat. Sa janë ta 9 pula janë? Kanë ngordhur? Jo. Gati? Ne nëse nuk ka rënë sëmundja pulave. Ke shumë pula? Unë ato 6-7 pula që kam i më mbyllur. Kemi pula, po nuk janë prekur, asnjë gjë. Kto po, ty e komshies, kanë dematant, aty kanë ngordhur. Nuk s'ka ardhur njëri deri tani. Jo, s'ke pas probleme. Nuk kemi pas probleme fare në këtë punë. Gjë nuk kemi as të sëmurë, kemi gjithta mirë. Sipas Institutit të Veterinarisë, mbi 60 krer pula e zogjë në familjen e Isa Dervishit janë pozitive me gripin e shpendëve dhe karantina duhet të ishte ngritur që sot nga institucionet në largësinë 10 km nga vatra infektuar, por deri më tani nuk është marrë asnjë masë diell. Edhe pse prej shumë ditësh flitet për përhapjen e gripit të shpendëve në disa qytete të vendit, në tregun e përjafshëm të Beratit edhe sot shiten vezë dhe shpendë në rrugë. Ajo që vjet re në këtë treg është prania e lartë e qytetarëve që blejnë produkte për shkak edhe të çmimeve më të ulta. Të shumtë kanë qenë sot edhe tregtar nga të gjitha zonat rurale të Beratit që kanë nxjerrë në treg jo vetëm pula e pata, por edhe vezë të freskëta. Ata shprehen se shpendët që kanë rritur janë të shëndetshëm. Edhe pse tregtarët janë të pajisur me certifikata, inspektorët e AKU-s u kanë bërë thirrje që të mos nxjerrin më në treg produktet e tyre. Vaksina kanë bërë dy vaksina, unë s'ka problem fare. E pasur një problem kështu me gripin e fulave? Fare, hiç asnjë. Asnjëherë. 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 Edhe i marrin njerëzit këto. Ja lehtë, ja. Edhe pse çdo tregtar mbante certifikatën e shpendëve të varur në mënyrë që blerësit ta shihnin, përhapja e gripit të shpendëve ka bërë që konsumatorët të tërhiqen, duke rrezikuar falimentin e tregtarëve.